Duhet të ishin ditët e nxehta të derbit, duke nisur nga basketbolli për të vazhduar më pas me futbollin. Megjithatë, atmosfera është tejet e ftohtë në pallatin e sportit Aslan Rusi, jo vetëm në tribuna ku mungojnë dy tifozërit e flakta të Partizanit dhe të Tiranës. Temperatura në ambientet e brendshme të pallatit të sportit është 3 gradë, po aq sa tregon edhe jashtë saj, saqë lojtarët në stol janë të detyruar të qëndrojnë edhe me xhupa. Në një situatë të tilla s'pak normale është e vështirë për të gjithë. Për basketbolistët që luajnë, ku i ftohti i bën duar të mos kenë saktësinë e zakonshme. Kjo reflektua në rezultat me Tiranën që e fitoi derbin 66-63. Për sportistët në stol duket edhe më e vështirë. Xhupi është e vetmja zgjidhje, ndërsa pak metra më tej gjyqtarët kanë luksin e një ngrosi elektrik. Tifozët e pak në tribuna e shijuan edhe ata derbin mes temperaturave të acarta. Për më tepër, dueli i basketbollit për meshkuj nisi me një orvone, sepse më parë në parket po luaj ndeshja e volejbollit për femra Barleti Partizani, e cila zgjati më tepër nga sa mendoj dhe përfundoi vetëm pas 5 seteve. Arsyeja e këtyre vuajtjeve është mbi të gjitha ekonomike. Ndeshjet në Aslan Rusi i kushtojnë klubeve 10.000 lekë të reja. Alternativa ideale do të ishte pallati i sportit Feti Borova në ambientet e parkut olimpik, ku ka sistem ngrohjeje që garanton ndeshje në kushte ideale, por kosto prej 30.000 lekësh cilësohet e papërballueshme nga klubet. Zgjidhja për çmimin duket në dorën e bashkisë. Këta sportistë, të cilët e kanë të vështirë të stërviten si profesionistë, të paktën duhet të luajnë në kushte të tilla. Mbi të gjitha në sfida derbi.